Në ditën e 8 të grevës së urisë, gjendja shëndetësore e naftotarëve është rënduar akoma më shumë. Disa prej grevistëve kanë marrë ndim mjekësore pasi kanë shfaqur simptoma të ndryshme. Unë dhe ditën e parë kam thënë, "Ky nuk është një show. Nuk aktron askush këtu brenda. Le të jepë zgjidhje, kemi kërkuar dhe një përgjigje negative. Le të na thuhet që kjo nuk ka zgjidhje. Mos sakrifikojnë kolegët tanë." Naftotarët thonë se deri më tani nuk ka asnjë reagim nga ana autoriteteve lidhur me çështjen e pagave të prapambetura. Jemi shumë me dhimbje kokë, trupi i kputur. Nuk dim çfarë të bëjmë edhe ne, po presim një përgjigje nga shteti. Ne nuk ishim do. Dhe në flijim të jetës. Qenë jasë po vjen dhe përëndohet më shumë. Mjekë në kanë këshilluar që të ndrojmë, të trikemi, por ne nuk ka këthim brapa të dërdashti. Që s'kemi asë lojë reagimi. Ne dërsa futëm në të grevë, futëm për të qërë dërë në fundë. Ndërko, për mjekët situata paraqitet të jetë rënduar, dhe si pas tyre, naftotarët duhet të dalin nga greva. Gjendja paraqitet gojja alteruar, simptomat janë gojja të agravuara. Qa që më shumë? Në fakt, me gjendjen e tyre shëndetësore, ajo që unë do rekomandoja, ishte që ata në një farë mënyre të fillojnë të ushqejnë, të ishin dorë nga greva. Në rafinerinë e Ballshit punojnë rreth 850 vetë. Kjo është greva e dytë që ata zhvillojnë brenda këtij viti.